ka sot po du me fol me juve bashk për rastet e të mërshme të fundit që jemi të ndëgju, jemi të marrë me to, jemi të i përjetu në ashta krejt, shtu vrasjet e grave, që kë fenomenit të mërshme. Qa po menoni për nështë ta për ndikimin, për arsyet pëse po ndodhen? Se di, unë do thaj që mua më shumë duke si rreth vicios në një farë mënyre, se nëse ju kujtohet para të cakove vjet që ndodhi rasti i Liridonës, që bëri shumë buj, u bën protesta, njerëzit duke reaguar në rrjetet sociale, debate televizive, më thash, edhe pasaj si kur u harua, ranë që të si që u harua. Edhe njëta gjë ndodhi dhe tani, dhe me thonë me dy rastet e fundit, që u bën buj shumë e madhe në përmedia, protesta. Edhe thjesht nuk e di, në base me ndojë që ka ardhur koha që të bëhen pak në base diçka më shumë se sa thjesht një protest një ditore dhe pastaj të harohet se ndryshe, veç sa e kemi vënë re që po dalim gjithmonë për protestojt për të njëjtën gjë, po pankartat janë të njëjta. E kur vjen puna, rezultati pastaj çfarë rezultate ka? Po bëhet dy det tepër e madhe dhe mandi po harrohet, po kjo ndodh jo veç për çdo vrasje, po çdo sen në rrjetet sociale, jo veç krimet, çka do qoftë, që bëhet diçka e madhe, dy ditë zgjat edhe mandej vazhdimisht dalin sene tjera, po besoj që ta mon për me pas një ndikem ose një ndryshem, du të me fillu në asë cili prej vetet me u mundu drejtë që saj. Për shembull, Spodina Shapalide që petregoj që të rast, ama shto vrasje që janë të ndodhë, kisha thonë që edhe në shumicën e rasteve kam faj edhe familjarët që nuk i përkrajnë heq vajzat e tyne. E një, une personalisht, një qik, e cila ka qene martume, i ka pas 2 fmi, ma pak si 30 vjetë, në qofë se nuk ka bëj, i ka pas, edhe tash burri vetë, e ka dhunu fizikisht, normalisht që edhe psikologikisht, po edhe seksualisht. Për shembol, qysh seksualisht, aja nuk ka desh me bo fmi njëherë, e di që, veç ashtë të do më thonë, dy fëmi ta shikan, edhe këtë sen e kanë ditë edhe familja vet, ajo e ka pas një vla matë madhë, që të na në Kosovë, ashtu që jemi kure ki familje, në vla në matë madhë, në bronë, këto që ja do me thonë, e ka pas vla në matë madhë, e ka pas babin e vet gjallë, krejt familja vet, ata janë ku në nxarje për gjithë sen që kësaj është të i ndodhë, gjdo, do më thonë edhe kure ka rej, ajo u shku në shpe. Po, sakt e kanë ditë. E ka rej burri vetë, u shku në shpe, ju ka tërgu familjes vetë, as vlau, as babi, as kërkosh, kërgjë. Deri me një pik që e di që, se tash e një adjallin, do më thonë vlau në asaj, e di që ka thonë, po që kam i bo? Ajo dy fmi i ka. A me marrë në tash që të në shpe, tash që a me bon? As vans po kena për veti, li më për ato me dy fmi. Para me ndohë për të arre motrën, dikosh, ti pedel, po të apërdhunon, po të arre, pi bën gjithë qka, aje ka ditë, familja vetë e ka ditë, vetë kanë lonë, shko të burri, pëse se ma letë, hajtë shko, merë taj me ty, ti merë me të, bë qka dush, po unë e këtu në shpitam jo mirë, mësë me manë zonë një dhomë, dikosh tjetër, po mësë me manë zonë vanin, edhe hajtë. Shiko, unë them që dhuna nuk është zgjidhje, po në rastet të tilla, do me thënë, aje si vla e pare punës njërë duhet vetë ta kapi atë burr, punatë, edhe në që ose në spodon që ta mori motrën në shpi, okej, të pak të ndimoje në këtë mënyrë, në basë nuk është... Normal. Shiko, se normal që dhuna nuk është zidhje, etjer, po që në rastet e tila plo, ama unë e kam dëgjuar dhe një rast të ngjashëm, e afërmja i një shoqëstime, më sakë, por që ka qenë pak më ndryshë, se okej, okay, e morën vesh familja e tjerë, familja e supertoj, pak me vënes, por më në fund e supertoj, do me thënë që okej, okay, ndau, dhe kur erdi puna, pas taj vetë vajza, tha, e di qa dërit e burre, më mirë. Edhe, pas taj në këto rast, besoj duhet të pak edhe edukimi vetë femrave, e ndër kanë nevoj femra që të edukohen, që të mësojnë, që shikose një divorc, nuk është fundi i botës. Më mirë një divorc se sa të përfundosh një funeral. Nuk është fundi i botës, ama ti kur nuk i përkraje, për shembull çaj rasti që ke këtu fol. Po, familja vet nuk e ka pranuar, familja vet nuk e ka ndihmuar. Kush duhet tjetër më ndihmu, duhet shteti. Nuk ka pas, kjo çysh kjo mundoa prej burret,
edhe qa me bu me ata fëmi, kjo me metë në rrugë, me dola, normal, ma ndi ma mire ki me najtë me digon që të re, ma mirë, se sa me dola në rrugë me najtë, nuk i qa me bu. Por që, e, jemi, shiko, letimi të sinqirë, ta është viti 2024, femrat që shurë zotit mundën të punojnë, okej, okay, do thua shjo po rrogat, okej, okay, në regu të gjitha, po e kemi diskutuar, është diçka që kemi diskutuar dhe më përpara, dhe po e përsëris pra. Mujnë me punu, ama okay, ka raste që vishë nuk kanë mundësi. I ka në këtë rast rast një brikenës, i ka dy fëmi të vogël. Nuk ki shansë një gru në Kosovë me i rritë dy fëmi të vegjel edhe me punu një të në kohë. Ku t'ja hapsir shtetin, dhima sociale, mëna që në Kosovë mune dikush me t'i shikë me t'i këqyrë fëmi, që ato aty fëmi, shteti me t'i mbajtë edhe me t'i dhonë hapsir t'i me punu, veç nuk është. Ma janë edhe për shumbull, shiko, po fëmi tani se varet edhe nga mosha, ekzistojnë qerdhet, ekzistojnë kopshtet, dhe është edhe kjo gjë tjetër që... E me qka e pagu kopshtin edhe qerdhen? Qerdhe dhe kopshtet publike. Nuk po, tu është me pagu edhe publikon. Po, por gjithsesi të paktën ti po punon, po e bën diçka. Për mendimin tim, e ku mendajt maneja ju gru? Nuk ka përkrojet bashkëshortit të familjes, jo ku mendajt? Ti mene arë si t'hen në fillin të rrugës, okay. Nuk më është mi thu, ama rrugën t'a pagoj që rrane banesës. Por që është edhe kjo, të paktën, shiko, plot kemi dëgjuar ka edhe historit të tjera, për shëmbull, unë njof edhe familjar të shëshërisë. Etjerë, të cilët do me thënë kanë qënë në situatat të ngjashme dhe kanë bërë 1 milion sakrifica dhe kanë arritur që të largohen nga lidhje nga martesat abuzive. Unë prapë gjithmonë jam e mendimit që më mirë të jetosh një jetë me sakrifica për 2-3 vite ose dhe më shumë të sakrifikosh dhe sa të flijohash normal, në një farë mënyre. Pastaj normal që shiko edhe shteti normalisht që ka shumë për të bërë, ka shumë punë për të bërë që nga legjislacioni, se unë mendoj që pa u bërë njëri nga këta shembuj që të marrë një dënim të ashpër, nuk besoj që kanë me zënë mend personat e tjerë. Nuk kanë për të ndaluar. Normal edhe shteti pastaj duhet të ofrojë facilitete për lejuar, do me thëmë për të ndimuar femrat në rastet të tila, sepse kuptoj shumë mirë, do me thëmë që shiko, me zi, në një farë mënyre është bërë vështirë me majtë vete, në jo më me majtë edhe dy fëmi, kur vjen puna. Por që... Po që shtonë, për unë jarë shumë fajin jetës sociale edhe ekonomike të shtetit tonë. Të është në godhëm që veç në Kosovë ndodhin këtë muziona, ama për momentin, në Kosovë nuk i kemi si gru, kushtet nuk i kemi heq të mira. Unë e di shembull, për një me ata shumë, po duke që punoj në ATV në këtë televizion ose në Studio A, ama në Studio A, me ekipen e Studios A, kemi pas shumë misafir që grasë të mos, që kanë të regu rëfimet e tyre të të mershme, që janë dhunu nga, nga familjarët e bashkëshortit të tyre, ju veç prej bashkëshortit, nonat, vlaznit e ti krejt, që janë ndoshta që janë nuk kanë përkraje as të familjes, ose ndoshta janë rritë në sos fshat, janë jetem, me thonë. I kemi promovuna për një mes si emision, edhe jemi mundu gjithmonë me ju ndimu me ju bos gjithje. Ju kemi që shumë ndoshta edhe e-maile, kërkesa të në shtetit, atë atyre që i kemi përsipër, edhe nuk janë përgjitë shumë. Shumë e nëjë që jeta sociale dhe ekonomike ka shumë të bëj me vrasjet, me t'i ktheja me prap vrasjeve të grave. Që shë thamë dhe reqitash, gratë të na, po menoj jo, po është ashtë të veç durojnë. Dheri me një pik durojnë, ku manë me i vishtojnë, ju nuk po mojnë mo me duru, edhe për që ata me shkujt e na ju në mësu që gruja nështë ta me duru, mëse po asë të drejta, edhe në qatë moment që ti bosh e vedishme dhe thu, jo, nuk po du që shtë mo, ndodhin shtu vrasjet e dhunat e krejt që të usanet e të mashme. Një fakt kjetit i shka që unë e menoj është që vrasjet e dhuna e grave ka egzistu gjithmonë. Po. Vesh tash, mendimin e medjave, jënë bu pak ma të mdoja dhe po merën ma seriosisht, po bohen ma publika. Ma seriosisht nuk shë atonë që po merën, ama veç po bohen publika. Seriosisht nuk faktin që protesta e këto, për para nuk ka pas kërkush protest, ose nuk ka shku zonë të deri tek shtete ose deri tek masa. Po, por që nga ana tjetër është edhe kjo pjesa tjetër, do me thënë që
këto janë rastet që ne i dimë. Dhe po ta vini re diçka, rastet që ne mësojmë kryesisht janë që ndodhin në persona urbane. Kur e mendojmë pastaj në zona rurale, duke qenë se mentaliteti është akoma të mirën, pikërisht. Por që unë prap jam i ati mendimit legjislacione. Policia, organet kompetente duhet bëjnë detyrën e tyre dhe pse jo, në base ide e mirë do ishte dhe ashpërsimi i ligjeve që verse ekzistojnë. Kjo po, ama që e kësha shunë edhe Nisan, është që jemi në vitin 2024, nuk ka nevoj një femën me umbajt prej burrit vetë. Ju kësha lu trejt femnave, shkollone, punësone, boni dikush jo për vete, edhe në moment që ti e dikosh, edhe partnerin e zgjedh që është maj mirë se sa qaj që dikur ndoshta ka me të vra. Duhet edhe femnat për veti mu mundu, duhet mu vedisuna si shëshniqe dhe me i përkra femnat nëse do mundo prej doshrit, prej fejumet, prej të burrit, qka do qoftë, nuk ka nevoj që i ka me duru burren e vetu e re, veç për mos mu bohor edhe mundo. Mos me bohor familjen ose që ka thona e mardh me manzon mu një dhomë në shpe. Po po, dhe mëna që veç duhe me u vedisuna vetë si gratë që mujnë vetë me adale, dhe për me mujnë me adale, mm-hmm. Nuk është vishë po e thamë më nësi në mënyrë feminista, dhe qka po mujnë me adale, që tha dhe, motivuas. Po, që tha dhe Alia në fillim, mundet, në raste ekstreme kur ka fmi, kur është shumë e vështirë, ama mos më arë derin që atë, po mundet, po mos më arë derin që atë pikë, që shë thadhe te, është mirë në asët, i kemi për me krejt kushtet, për me u shkollu, me u vedisu për vete, nuk kemi nevoj as me ngut me u martu, as me gjithë dikona, ai ke bo 30 vjetë martohua. Ai tash i martohua se ti ku mosha. Po dhe ti ku koha. As 30, as 30 që nëse presim për me t'ik koha. Po dhe që kjo është, krejt, edhe ma ne normal që ndodhim grazje, ndodhim duna, se veç kemi nevoj për me u vedisu halama shumë, edhe veç shpresoj që rasti i fundit, jem rasti zërtira e fundit që e ndëgjumë dhe që dohme me foj për këtë rast dhe dohme me protestu në shtamë. Ti e shpresoj, do me thënë që mos të ndodhi njëjt si që ka ndodhur në të kaluarën me rastet e tjera që përmunda dhe më fillim. Që bëhet buja e madhe zjatë 2-3 ditë si që kemi ne ato shprejen, që dhja me e madhe 3 ditë zjatë edhe pastaj kalon, edhe fillon prapë, pastaj ca muj qetësia dhe fillon prapë e njëta e gjën nga e para. Shpresoj, do me thënë që shtetit marri masat e dura, mos mjaftojnë vetëm me statuse, me reagime publike, por që të merren veprime konkrete. Ama, jo vetë fjalë. Po, për të parandaluar rastet e tilla në të ardhmen.